Tragjedi në Tiranë. Fëmia 2 vjeç bie nga lartësia. Një ngjarje shumë e rëndë ka ndodhur vetëm pak më parë, pasi një fëmijë është duke luftuar për jetën. Tmerri ka ndodhur pranë një qendre tregtare në zonën e njohur të komunës e Parisit. Fëmia vetëm 2 vjeç ka rënë nga një lartësi 8 metra dhe është dërguar me urgjencë në spitalin e traumës. Gjendja e tij shëndetësore është tepër e rëndë, ndërsa priten detaje në vijim në lidhje me ngjarjen e rëndë, por dhe me shëndetin e fëmijës.